Uh, është një qështje si të vësh bast, por uh, mënyra si u procedua për arestimin e ishtë deputetit uh, Blako, të bën shumë dyshosh. Pse të bën dyshosh? Kur uh, Mënyra si, si u veprua me arestimin e ke fjallën, por mënyra si veproj ku Gjithë këto tre dite fundit, po. Uh, Në qëfëse mba një mëndë ju, ne kemi parë vitet e fundit disa procedurat tila kemi pasur një procedur për shumbull për Sajmir Tahiri. Të, të gjithë e mbaj mënd që Sajmir Tahiri u përbal orë e orë tëra me prokurorët në salën e, e mandateve, e komisionit mandateve dhe imunitetit. Mba një mund të mdoshin, po do, ore orë të tëra dialog me disdeputetve, të akuzuarit prokurorve tjerë. Qëfar bjen sy të Alqi Alqi Blako dorzoj mandatin duke hequr në mënyrë vullnetare dorë nga vetë mbrojtja. A i thotë unë jam i pafajsh. Po, pyte që shtroj unë është, a ka për një njeri që quet i pafajsh? Tribun më të mirë politike, se sa dali për balë gjithë publikut, për balët me prokurorët, dhe ti thotë për një, për dy, për tre, për katër, unë jam i pafajsh. Pra, alë që blako, dorë nga një drejtë që atë do të ndimonte. Keni parë ju njëri që të heqë dorë nga një gjë që do mund të ndimoj? Paktën për opinion, për publikë se është politikan, deputetit zgjedhë. Jo. Atërë pse lindë pëtja? Pse lindë pëtja? Se ka një paktë heshtë mos në shmangë spektaklin atje që të të letësojmë më pas. Betëm kjo është logika që mua më shtyn që ndërko që ishte caktuar ora e mbledhjes komisionit të mandateve dhe imunitetit, a i thot, jo më ndo e dorzoj vetë, s'kam nevoj për këtë procedurën tuaj, s'kam nevoj për filtër të parlamentit, ndërkojnë që ofse mbani mënd nga rasti Tahiri, Kjo mazhorancë, partia socialiste, ka votuar një ligj i cili pretendonte që deputetet, nuk mund të votojnë proheqës mandatit pa pasur provat qarta nga prokuroria. Pra, një farë mënyre, kjo mazhorancë që vetë e përforcoj rolin e deputetit, në këtë rast, alë al që vlako bëndë kunder. Jo më unë po e dorëzoj, me që do spaku, unë po e dorëzoj. Kjo është gjëja e parë e veçantë, nuk po i hy ky ty rreth as e themeve, torëve të fundit, Qa? si u veprua me gjykatën e posaçme, pse u shkelën procedurat. Pra, po ti hysh në thelb, u deshtë të çoej kërkesa e spakut në kuvend shprej kuvëndi dhe gjykata e saqme vetëm sot mori vendim. Ndërkoj që procedura duhet jetë tjetër, duhet mërë të vendim dhe gjykata për arestimin dhe pastaj të shprej parlamenti. Të gjitha këto bëjnë të mendosh që kemi një shkelje procedurash dhe një uh, mos shfrydzim të hapsirave që të bëjnë të mendosh që ka një pakt të fshet. Dikush po e mbron në këmbin... mazhoranca me këtë shkelje procedurash ose ndryshim kursit procedurave? E para, e para spektakli, e kupton dori merej, sepse alë që i blako, në më bani mënd, në qëfëse më bani mënd, alë që blako nuk u la të depononte të asë në komisionin jetimor parlamentar. Pra, alë që i blako i është thënë heshtë që të letësoeshë, Në filmat e koz diktaturës ka pasi shprejt që shqifnim fol që të letësoesh, sot ka ndryshuar hesht që të letësoesh, dhe nga gjithë kjo që uzgjata pak dhe këtu mbarova, po ja për e që ne pytes tuaj. Deri sa këtu ka një gjë që të vjenera manipulim, edhe pyetja juaj, a do ketë të tjerë, unë nuk mund vë basë do ketë tjerë apo jo, po gjithë shka do jetë, rjedhime këti procesit të kontroluar dhe të manipuluar.